Deputeti social-demokrat, Gjerman, Josip Gjuratovic, ka thënë në intervistë ku ka folur lidhur me situatën në veri të Kosovës, ku tha se janë indignuar kur pan se kryeministri i Kosovës Albin Kurti i dërgoi kryetarët të komunave në zyrë me asistimin e policisë Kosovës. Gjuratovic është pyetur nëse është shpenduar që ka mbështetur Kurtin e të kaluarën. Ai ka thënë se nuk është shpenduar, por se nuk i mbështet tendencat nacionaliste, pavarësisht nga cili grup etnik i vijnë. Jo nuk jam i penduar, në mbështeta sepse kandidoi kundër koalicionit të korruptuar të Lutës, por unë nuk i mbështes tendencat nacionaliste, pavarësisht nga cili grupim etnik që vijnë në Ballkanin Perëndimor, ka deklaruar Juratovic.